Kështu në numër, kosovarët këshin lënë vendin edhe në disa raste gjatë shekullit të kaluar. Por dikush ka gjetur se si për rastësi, të paktën në tri periuda kjo ka ndodhur në vitet që përfundojnë me numër 4. Kështu, si pas Agron Shalës, kosovarët u larguan edhe në vitet 1964 e 1994. Këto të dhëna, gazetari me përvoj Agron Shala, që tani drejton portalin Telegrafi, thotë se i gjeti pas një hulumtimi në përhistori. Çdo vit që ka përfundu me 4, ka qenë shumë i vështirë për shqiptarë, mirë po viti tjetër, që ka orë me 5, ka qenë edhe ma i vështirë për gjithësi për kombin shqiptarë, kuta që ka të. Kësi në gjarë ishte hidhura, kishte siel e 1915. Lufta përbëthore në fakt fillon kundër Serbisë, shqiptarë të atërishin pushtum që mirë po ajo që ka vjen në 1915 është tërheqja e ushtrisë serbe në përtruajt shqiptarëve, qoftë Maqedoninë, Malzi, po që kalon në Shqipëri, në anë tjetër vjen edhe ndodhe pushtimi i Kosovës nga bullgarët. Por, si pozitiv, nga vitet që mbarojnë me numrin 4, janë 1944-ta, kur Shqipëria çlirohet, dërsa në Kosovë ndodhë kryengritja e Shaban Pulluzhës. Po ashtu, edhe viti 74, kur shqiptarët e Kosovës e fituan statusin më të avancuar me kushtetutë. Në këtë hulumtim, autori krahason edhe zhvillimet politike. Në atë kohë kanë sakrifikuar shumë, dietë asan Prishtinën për shemë që është një ideatori pavarësis shqiptarëve, për mënej që në fakt lufta e ti edhe gjithë tjerëve nuk është bovish për këtë shtetë që ka qenë që është sot Shqipëria. Gjatë mbledhjes së këtyre të dhënave, Shala ka gjetur se në vitet 70, emancipimi i gruas ishte qënësor. Për dallim nga ditët e sotme, ku sipas ti kjo bëhet vetëm për plotësim numri. Por krejt në fund e pranon se për shqiptarët, në asnjë vit me 4 shprapa nuk ka pasur më shumë mundësi të vendosin për fatin e tyre.